kanë filluar që ta kryejnë obligimin. Kur po thoni e kanë fillu si procedura, merr kohë, pse janë ende në proces, a nuk është proces i shpejt që kryet brenda ditës sa zëm? Në qoftë se keni dhënat, është një proces që mund të zgjat për 5 minuta të përfundohet së tërësi. Por nga një herë fillohet procesi, por nuk janë të gjitha të dhënat, e pastaj mund të merr kohë derisa ti i gjejnë të dhënat, edhe pse si tërësi nuk është që zgjat shumë kohë. Përveç për ata që kanë dyshime të mëdha qoftë në të hyra, qoftë në pasuri, sepse të dhënat e herës kaluar vetëm janë në sistem dhe tashme ka nevojë vetëm të përditësohen ato të dhëna. Në qoftë se dikush nuk ka shumë dallime të mëdha, mund ta kryejë brenda disa minutash, po edhe ata që kanë disa të dyshime për mua, për shembull ka zgjatur rreth 5 minuta gjithë procesi, sepse nuk kanë pasur shumë shtim të pasurive, përveç të hyrave financiare të cilat nuk janë të njëjta me vitin e kaluar, si proces nuk është shumë i vështirë, përveç që nuk është i vështirë, mund të kryhet në çdo kohë dhe nga çdo pajisje elektronike, qoftë ai telefon mobil, laptop, tablet apo çfarëdo pajisje tjetër. Dhe çush është trendi ndër vite, a lihet kështu në fond zakonisht edhe pse, cilat janë arsyet? Është vështirë të dihen arsyet. Se keni informuar me kohën edhe ne kemi pas që në fillim të procesit që ka nis tashmë afatet. Këtë vit në fillim kemi pasur edhe ditën e parë një përgjigje të mirë, do ka pasur më shumë zyrtarë se herët kaluara, po pastaj jemi barazuar, në fund jemi ngjashëm me vitin e kaluar, kemi pas numër të përafërt të zyrtarëve që nuk e kanë kryer deri këto ditë deklarimin e pasurisë. Nuk ka ndonjë arsye objektive përveç ndoshta arsyeve kulturore që disa nga ne kemi dëshirë të lëmë punët për në moment të fundit, nuk ka diçka të tjetër po besojmë. Sistemi ka qenë funksional gjatë gjithë kohës, e ju e përmendët, e ju falenderojmë juve si medium që keni informuar dhe publikun e gjerë me fokus të veçantë të zyrtarëve publik për këtë obligim, dhe nuk ka munguar informimi i zyrtarëve publik, po ashtu ka pasur detaje që janë dhënë edhe për llojet e pasurive gjithçka tjetër që duhet të deklarohet, dhe nuk ka ndonjë arsye që do të kishte objektivisht penguar, përveç lënjes pas dore dhe në moment të fundit që është një trend jo shumë i mirë i kryes obligimeve që kemi ndaj ligjit. Qita që kanë fillu me e deklaru pasurinë dhe janë në proces, që ndodh me ta? A konsiderohen kur të mbyllet afati zyrtarë që nuk janë deklaruar për pasurit që i kanë, apo që janë në gjysmë të procesit? Cilat janë to kategorizimet që i bërë? Për neve është më shqetësues se këta që nuk kanë filluar fare, sepse ata që kanë filluar besojmë që do ta kryejnë, sepse mund të jenë në fazat i ka 12 hapa deklarimi i pasurisë, shumë nga ata janë në hapin e fundit, vetëm me siguri disa nga ata do t'i konfirmojnë një herë të dhënat para klikimit për ta dorëzuar tani, do të për ata nuk shqetësohemi shumë këta që nuk kanë filluar fare, sepse kanë më shumë punë për të kryer. Ne tashmë duke pasur një sistem elektronik e dim se edhe sa herë qaset në cilën hap është. Në të kaluar në ka pas raste që ne kemi amnestuar për shkak që kanë qenë deri në fund, por për një arsye se kanë qenë të vjetër në moshë, kanë dështuar ta klikojnë butonin e fundit që është për ta dorëzuar, por ne kur e kemi pa në sistem, sepse ruhen secili log edhe në secilin hap, e kemi pa që është në hapin përvendimtar.